flasim tani për sport. Kombëtare shqiptare kanë nisur grumbullimin për sfidat ndaj Bielorusisë dhe Lituanisë të vlefshme për Ligën e Kombeve. Para pak minutash në konferencën për mediat u shfaqën Armando Sadiku dhe Qazim Laçi, një prurje e re ky në ekipin përfaqësues. Për më shumë lidhemi me producentin e sportit në aty CNN, Erald Kodheli. Erald, si paraqitet situata në kombëtare? Duke lidhur edhe me insertin e pak më parshëm për situatën në Bielorusi, Shqipëria do ta nisë këtë aventurë në Ligën e Kombeve pikërisht nga Bielorusia, por nuk e shqetëson shumë situata e tjeshme, sa e shqetëson situata me futbolistët. Lojtarët kanë muaj që nuk janë aktivitet me ekipin kombëtar, për më tepër ka edhe probleme me shtete si Zvicra që nuk i lejojnë futbolistët të udhëtojnë. Ky problem vazhdon të diskutohet ende dhe sot. Federata Shqiptare e Futbollit është në kontakte të vazhdueshme me qeverinë zviceranë për të mundësuar që Ermir Lenjani, por edhe sulmuesi Florian Kamberi të bashkohen grupit kuqezi. Për sa i takon pjesës tjetër të futbollistëve, pothuajse 95% e lojtarëve janë në të grumbulluar aktualisht me ekipin përfaqësues. Disa prej tyre do të mbërinë në resortin tropikal këtu në Durrës, vetëm gjatë orëve të mbasdites. Janë futbollistë si Odise Roshi, apo ndoshta edhe Uzuni, të cilët kanë qenë në aktivitet, dhe ndoshta pritet që t'i bashkohen në stërvitjes së parë të ekipit kombëtar gjatë pasdites së sotme. Dy futbollistë dolën pak më parë përpara mediave. Sa optimist janë në tërësi lojtarët e kombëtares për një rezultat pozitiv në të dy takimet? Optimizëm ka. Armando Sadiku, i rikthyer pas afro 15 muajsh në ekipin kombëtar, sepse ka patur probleme familjare, ishte i dëmtuar dhe më pas erdhi edhe ndërprerja e aktiviteteve. Sadiku është optimist se Shqipëria do ta nisë me fitore në Bielorusi, ndërkohë që Qazim Laçi, i thirrur Rishtazi në ekipin A, edhe ai është optimist për paraqitjet e kombëtares dhe mbi të gjitha shpreson që ndoshta mund të debutojë me trajnerin Edi Reja, pasi është paraqitur në kombëtaret e të gjitha niveleve, nga U17-ta te U19-ta dhe ka qenë një prej lojtarëve kryesor në përfaqësuesen Shpresa. Ne mund të dëgjojmë edhe se çfarë than dy futbollistët kuqezi. Jam shumë i bindur që do të marr maksimumin në këto dy ndeshje dhe duke filluar që nga ndeshja e parë marrëm 3 pikshën, pastaj ndeshën e dytë, sepse kualitetet brenda ekipit janë shumë të mirë. Jam shumë të mirë me Malagan, kam luajtur 36 ndeshje, si asnjëherë në karrierën time. Nëse trajneri do të dojë që të më fusin lojë, do t'jap gjithmonë të mirën time për ekipin. Është një konkurrencë e madhe dhe për mua dhe për të gjithë lojtarë, si jemi të lojtarë kombëtare, sepse niveli tani jemi shumë lojtarë, si jemi nga si bolozi në Europë. Unë e ndije, e njoh mirë ekipin, se kom shikuar, po dhe pasi si kom luar dhe me shumë lojtarë nga ekipi Shpresave, e njoh pak a shumë si do jetë konkurranca. Ndërkohë, Erald, sot është hedhur edhe shorti Europa League, si ishte ai për Kuksin, Laçin dhe Teutën? Mund ta cilësojmë një short luksi, por një short i pafat për skuadrat shqiptare që do të luajnë në turin e dytë të Europa League. Kjo sepse Teuta do të ketë përballë Spanjollët e Granadas. Laçi do të luajë përballë Izraelitëve të Hapoel Beersheba, ndërkohë që Kuksi do të ndeshet me Wolfsburgun e Bundesligës Gjermane. Praktikisht në letër, tre skuadrat e kategorisë superiore kanë pak shanse për kualifikim, gjithsesi kundërshtarët prestigjoz do t'i motivojnë edhe më tepër për të provuar që të bëjnë një surprizë të madhe. Me skuadrave shqiptare të tjera të angazhuara në Europa League, mund të përmend këtu Shkëndijën e Tetovës, e cila do të ndeshet me Rumunët e Botoshanit, ndërkohë që Sileksi do të jetë kundërshtari i radhës për Dritën, skuadrën e Superligës së Kosovës. Lajmi më i madh dhe lajmi më i mirë absolutisht i shortit të hedhur në Union të Zvicrës është që Tirana do të kualifikohet nga turi i tretë për në fazën play-off, pa që nevoja që të zbresë në fushën e lojës. Kampionët e Shqipërisë, ashtu si edhe Ludogorets, janë përzgjedhur në short si pas skemës së përcaktuar ku dy ekipe do të kaloni një tur pa që nevoja që të ndesheshin dhe ato do të kualifikohen në play-off.
kjo bën që Tirana të ketë një shans shumë të madh, sepse do t'i ngelet tani më vetëm një ndeshje, vetëm 90 minuta për të tentuar që të arrijë objektivin madhor të vendosur nga klubi, që është kualifikimi në fazën e grupeve të Europa League. Gjithsesi ka disa pikpyetje. Ende nuk është e qartë nëse Bardhë Blu do t'i përfitojnë 280.000 eurot si skuadër që kualifikohen në turin e tretë, sepse në fakt nuk do zbresin në fushën e lojës, nëse kjo shifër do të përfitoj dhe do t'i shtoheshin 300.000 eurot, të cilat do të përfitohen nga ndeshjet në play-off, në rastin më të keq nëse Tirana eliminohet, bëhet fjalë për 580.000 euro përfitim financiar për skuadrën Bardhë Blu, të cilave i shtohen një presë 2 milion euro që kampionët e Shqipërisë i kishin arkëtuar deri më tani në formë shpërblimesh nga UEFA si kampion të Shqipërisë, por edhe për pjesëmarrjen në Champions League. Faleminderit për këtë raportim, ishte producenti i sportit në 2CNN, Erald Kodheli.